na e shpejt, zakonisht në fëmijëri në shumë vende, makinat kryesisht ju blehen djemve, kukullat ju blehen vajzave, ani pse në shumicën e kohës fituese kanë qenë vajzat në përgarat që i kemi pas këtu me makina, kemi pas bile në studio, më shpesh kemi pas edhe musafire gro që garojnë në përgarat profesionale të vendit tonë të makinave se sa djem, kështu që mos i lëni vajzat tuaja pa ju ble makina në çopse ato i pëlqejnë. Jora edhe shpati, a i dini regulat? Mas janis jurat, lutem. Delina veç po ja u lërgon një penges atje në rrugën e ju i shpat, apo na spjegon që është janë regulat? Regulat janë, musil të rrethe, edhe kush është i po, kush i bon më shpat. Kush i bën më shpejt, e merë dhurat. E merë dhurat e ne fiton lojen, pra të dytë keni me usil 3 herët tavullinës tonë të madhe djelet të pas ditës këto, që kemi një mini djel në studion tonë, tavullinën tonë. Kush e bjen makinën mas pari para këmbëve dveta e fiton lojen. A jeni gati për të filluar, mundeni me shku në drejtimet kundurta ose në drejtimin e njëtë, nuk ka problem me rëndësisht me pru këto makinën. Në të fillojmë e ke pak më për para e ka jura, është vja njëtë. Pe kom iluzion optik për poshtit me i dalu vjatë po, po është vja njëtë. Të fillojmë në 3, 2, 1. Nesoni! O, e ke ndalë, prit, jura të lutem. E ka ndalë, ose në ose ekipi, ose... Në marim edhe një herë. Po, pekthejmë edhe një herë. Prit, të presim edhe një herë. Që, të marë kështë. Okej, ta merë Delina me një herë. Ta është po të ecë, kretë në regullë? Këm. Okej, nuk e ka ndoll. E kemi edhe njëherë në vijë. E kemi në vijë. Të fillojmë në 3, 2, 1. Gora fillon! Oh, aksident! Shko për marë? Nga pa mrata ndoll. Kështo shko në marë? Vëve di. A, unë e të rëndu. Unë e këmbu. A, unë e ti? Po, por jurës i mbëti. Shpati e fitoj. Nuk është, me ndova që ajo është i shpatit, po që shko mbra. Jo, i shpatit, por jurës ju ndalë. Jurës ju ndalë, makina komplet. Nuk më lëvisa jo. Ndo shta s'po i kapë valët nga këndi që ka hynë në tavolinën tonë. Me që fatë, edhe ashtu shpati ishte më herët. Së sa jura, dëshironi me bodhe një gjiro për me qenë fetë? Po. Hajde edhe njëherë. Beti aty si duket ja blokoj gjitha valet, tavolina. Hajde edhe njëherë? 2, 3. 3. Filoni. Do shta dhe aksidenti e trullosti njërin makinë. O. Aj, pruni. Mirë, vetëm një deshtë me e bomë këtë round. 2. 2 herë i mbeti. O, po shpati është fitues. Baroj, baroj, baroj. Shumë vështirë është jura me menagju. Shpati shumë i mirë që nke me dirigju makinën nga ljarë. Këtëher ishte problemit e te, do të këtëher po ecë jura, por ishte pa mundësi nga ti me lëviz. Edhe një, lojë e mbaruar për ty, edhe ti shpresoj që së shpeti do të fitosh lojën e ardhshme. Shpati të zgjedhim me njëherë këtu, një dhurat nga Entertainer Shop, për ndryshe Entertainer Shop, ka qenë 3 sezona bashkë me ne, duke dhuruar për fëmijët lodrat më të mira të vendit tonë, një monopoli. Të regon pak a të pëlqen monopoli shumë? Po. A kje monopoli në shtëpi? Jo, po kam qef të luaj me këtë. Të pëlqen të luash monopoli, ta gëzosh. Anderit. E dini të da është luaj arqme? Nuk e din, nuk e din, mirë për ju të regoj unë. Vishu që me të luaj arqme. Vishu.